Jo, përshëndetje shipe, unë jem Talen Taboza dhe mirë se erdhe të një video e re për gaming. Video e re shipe, që shpiu për më të çdo ditë që po vinë video të reja, çdo ditë gote po mënohen vetëm për ju. Bëni një subscribe që tani shipe, mirë se erdhe tek Night Shift on Homage to Puppet Compass Game. Është një loj shipe ku unë jem në ndrimin e natës. Në shiftin e natë du të me shkua pet me punu në supermarket që shpesha që të po është. Apo? Okej, okay, anë supermarket po. Edhe nuk e di që ako me ndodhë. Një muzike mirë ko ka nga Stevia Sphere. Okej, okay, yeah. Dhe me thonë, vesh pak moment. Okej, okay, ka të gjithdoj loj njejt piko këta kontrolat që shmelujt. Okej, okay, ah, alarmi, u alarmi, u ka bo alarmi për mu qunë më njës. Okej, okay, wow. Wow, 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 23 ura. Jo mërej natë s'ko ka më njës. Aha, mëngjes. Unë vetëm sa thash porës që është ndrymi natës, e tash po thëm natë kuka. A dhe thash vetë është ndrymi natës, këne po thëm në mëngjes. A përshet që... Okej, që tu përdu ka me shkua? Okej. Wow, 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 wow. Look at those paintings, që farë fotografiat bukra. Po vjen që ki shqipe, komentari se cili qytet pju vjen që kjoj. Mu po vjen sikur... Shumë i vjetër, onë në qytet shumë i vjetër. Kështu thonë si qytetet e Shqipërisë ose të Kosovës, amo e dit që son, amo nashta si qysh pjo vjen, ati ka mund si nashta është një të kini me nëj ven. Nese. Aj, që i le unë në qytonë? Aha. Thash më sërë të tërkush, më s'pja bon dirës. Okej. Okay. As një unë as koka e hapët. Për pos me shku që njëna të pusht. Exit. Apo? Po. Me dal jasht. Are you fucking kidding me? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Qfar dyqoni? Ok, shipe tash ju mundi me bon replay edhe me këshu. Këshu une nuk pe këthaj mo kryt. Qka pat që aty. Se so mirë. Amo ju ju mundi me bon replay video. Ok. Jena në mal. Far. Wow, what happened? Qa ndodhe? Wa! Apet, okej, okay. Nuk përboj ka me shku qa nina mdogo të shpesha, ko ka limitu me, kënina? Wow, edhe kënina ko ka limitu me dhe me thonë, vesh që tu drejt. Aha, zarë du të me prejt, okej, okay, duhet nashta me prejt autobusin për me shku në pun. As pasëm kera. Wow, okej, okay. Okej, okay. Kemi orë në pun, amo. Wow, be, okej, okay, benjerë, si përshkoj ke pak për mas, për të boj ka cenzër, okej. Okay. Që tu përdo ka me i pa tjetër, që ko ka të një... Aj, qka për shitka, okej. Okay. Hajde, bismila. Mirë mroma! Jemi! Ju marru në mirë mroma, kështë të blip. Unë jam për të punëtori këtu. Fucking finally, my shift ended 3 minutes ago. Being late on your first day is not a good look. I'm sorry, the bus took longer than I expected it wouldn't happen again. Do chill, this place is in the middle of nowhere and it takes me an hour to get here. Okej, okay, kjo pëthat, kjo djali pëthat. Shifti em kam baru që 30 minuta dhe me thonë ky e kam baru punën që 30 minuta dhe me thonë para 30 minuta vë ka ndosh unë mu konë punë. E tha ky nuk është ta mirë mu vënu në ditën e parë në punë. Tash që ka mi thonë une? A mi thonë më falë autobuzi u vënu ma shumë se që duhet. Nuk ndodhë mo. Apo mi thonë që të sou aba qërë. Se ky vend është dikun shumë mes dikun. Adin është ky vendit dikun që shumë është asti njeri me gjithë. Në shumë largë edhe më ka vyt njërë për marë këto. Po shqipe ma zemu në fillestar, pi thom, I'm sorry, autobuzi ka vënu. Good, I've left you a note with everything you have to do behind the slushy machine, get everything done and don't be late again, and you'll get your paycheck by the end of the month, I'll see you in the morning. Okej, okay. Ma kalon një note, një shkrim që ka me bon, të machina, edhe, po thot, mi kryt gjitha, edhe mos mu vënu mon pun, edhe e merë po thot rrugën, pogën e merë në mujnë, fund mujnë. O, ku po thot qështu shifë, e merë pogën, po t'knoq, I'll see you in the morning, shina në mëngjes. Okej, okay, consider it done, good night, boss. Natën e mirë. Natën e mirë, posi? A, që farë tesë, me që farë bëtë. Që që shetë, sikur të shqiptarë këtë frumjën me gëllë. Haj, qau, shina. Okej, okay, që të i kena sokat. Ajo mërë soka, okej, okay, birra. Birra! Okej, okay, nice. Okej, okay, këtu e kena zyren, ha? Okej, okay, këtu ku ka kamera sigurimit. Prit. Aha.
Aha, po mu i kemi këshur kamera 2-shi, 3-shi, 4-shi, 5-shi, 6-shi edhe 7-shi shive. Dhe me thonë, pite 1-shi, e pora koka jashtë, tani mrena. Që tu dhe me thonë mu i edhe mi këshur atë, në që ose hinaj hajnë ose ndodhë nëse në kishë, mu i mi këshur në kamera. Po unë njerë pelon këto, po shkaj për këshuri, oke, okay, KLPG, që onë kjo mëre, KLPG. Qonë kje KLPG mëre. Okej, okay, Rotildos Nacho Cheese. O, oh, shqipe sa jo që ta Nacho Cheese. Onë është një djath Nacho. Shkrinjët në goja, disaj miro që kjo djothi. Tikas, hello. Këta e në mëson se se qokolada, se di. Edhe Coca-Cola. Edhe Beet Soda. Edhe kjo është sak, okej, okay. Këtu është për këtu koka për me do këtu koka për me doli. Tu ku ka për me doli jashtë, ami që të bërlogët. Okej, okay, këtu, s'ka kur gjon. Okej, okay, po du të pak me këshur vendin, shqipa din për ku të më thëtë qka me bo. Si kur ta jeti, tra për që asdishëm. Qka me bo, okej, okay. Këtu ku ka vesh jashtë me doli. Amo, interesant dhe ku e kanë po këtë supermarketin. Qërë në midis ku o këj vendin. Para me nëse edhe unë i thash këti, i thash shefet. Kë është një vend midis diku që s'ki shonë, sate. Kuku që shpo kolë ka drita. Qile mërë dire nëtë. Qile tash. Qashtu. Qile ze. Okej, okay. Që fshinë sa këtu. Haha, po duka me fshinë una. E që shmush me fshinë. Okej, okay, e ku morë fshinë zën. Ku morë fshinë zën. Njerë po duka. Aha, që tonë po duka me fshinë. Që fshinë jëtë më këj mutë. Aha, që shtu për duka me majtë shtu, pat. Fshinje ta u lanë, fshinje, bablak. Okej, okay, fshinje. Qa shtu, fshinje ta u lanë plungën se mishterik nuk e kanë marra ku të shojtë që si sene. Nice. Shqipe kjetë i kini këtu, qyre, tikas. I kini pringës, o, oh, këta qipsat, këta shumë jetë mirë që shtu qenë. Me postonë. Qipsa me Boston? Qipsa me Boston? Sëtë sefte për shën shqipe pizza me Boston. A keni njongër na jera? Por zote me zbëti që eksistoj. Se tash për shkëpi pli. Këta tirat me djath apo e. Me djath janë të mira. Këta janë me Boston. Me kësi me rush. A vesh në Ameri koksi bënua? Nacho cheese. Nacho cheese, që ta qipsat janë, që shu thash. Nacho cheese është një djath shumë i mirë. Mirë po qipsat ku kanë të bond me djath. Amo, që kjo nacho cheese është shumë i mirë. Edhe BBQ. A, që kjo është ma i mirë, a BBQ. Është me mish. Edhe kena këto që ojnë me tomël, me qumsht, me s... Oke tani kena këta që ojnë me qumsht, si cinnamon. Zdi që shi thënë këtune. Crispy rice, okej. Okej, për shqipe na ta fshinë na qëtë venin se po vinë mishterit edhe mishter vjetrit. Fshinë broski, fshinë ma shpetë. Tani shefi kome ta qitë plus kome ta qitë letër dhe kemi morë ma shumë rogë. Jej, edhe pak na kam e të me fshinë që shpeshinë i aty. Shumë kam qef me mojtë venin poster shqipa. Atin jam edhe vetë që shme thonë. S'kam qef me pot i shka që so me poster në trup temin ose në shpi ose... Wow, oh shit! Oj, po të lecesit për kështi! Në në tako, isha jetët më kështi, okej. Okay. Talojnë a këtë fshinësën. Prit. Lenë që tu. Mirë më roma! Hey! Can I help... do you need anything? Hey, can I help you? A mu i me të ndikë mua, adhe nuk mu në shmi thonë njerëzve qka i në të mërën apë. Hey, edhe ti mja bo, adhe... Ajo thot... Ajo të doshtë, I got him? Okej, okay. Can I help you? A mu i me të ndikë mua. I really need some cigarettes, I had the most stressful day. Okay, nduhet të cigare, e kom pos një dit të stresuar. Are you going to tell me a brand or, apo ma të kalzon firmen far? The red brand. Firmen e kuqe. Okay, ma zi, mu qel dira, vet, aha, që mërë cigaret? Red brand, jenë qita, po. Pse s'pe merë mërë cigaret, qita jenë të kuqe? Ma zi, ma ka qel dira, në une besej më skot që tu. Nej, cigare, mëson që kje mërë? Jo, kjo është KLPG, nuk e di shqipe qka në që ke KLPG. Këto janë, këto janë depo, që tu s'jen cigaret. Cigaret janë që aty mrena, unë e ku e këshira. Cigaret janë që tu, oj zoj, më falbe se jam
fillestarën kët, mos ama çka kjo. Jo kjo sok. Kelfigji çon bueno çka kelfigji. Shipen çse keni ndaj ide shkruani në koment. Unë po më duket se sok ama son. Morë këtë kjo të dosh cigare po. Vesh pak. Thanks. Çka më re thanks? Çka më re thanks? Për çka më re thanks, a mos ta dhësh cigaren a? Ku po shkosh? Bëj parat. Bëj parat. Çile derën, çile derën. Çile derën, ç's po çilën. Majmune, çile derën. Çile derën. Ah, ne unën Miki, s'mi dha parat. Nëse pas unë se a dhash ato cigaret. Lost cat, po s'ka hupni moc. Levi, have you seen him? July 15th, 2019, last seen 1 PM on Banquet Ready, Let the Rock Air. If you see him or think you see a cat like him, please call me as soon as possible. We love him and miss him dearly. Thank you. Paska u qike moca, shipe. 501, 123, 457. Shia paska në qitë numër i zikur. Ajt vesh të 123, 457. Okej, okej, ardh dikusha. Se po qilët më qike dira, se interesant po qilët. Okej, okay, shqipe, që tu ma ka shku të shefi letrën, qka du të me bun? Things to do, clean the store, replenish shelves, take out the trash, serve customers. Me fshin këtë lokalin, replenish shelves, mi mbush këta dhe me thonë shelfat, take out the trash, mi qitë bërlog atë jashtë, okej, okay, qenë ku ka një bërlog. Po nuk e di mër vlo, pëse nuk, okej, okay. Po bërlogin s'pe merë mëre. Aha, dyjat i ka kap me njerë. Okej, okay, bërlogi. Po jo mërë dyjat, okej, okay, ta shë kam dora, po okej, okay. Shkona shepe për të qesim bërlogët njerë jashtë. Edhe, ta një vina, apë shepe shipe shumë për ma da. Interesant për shipe qysh ma da. Okej, hajde, mi shku për qërë, shipe. Këtë bënu punëtorë si ta ullonte, edhe qatëheri thoni vetit bas. E jo, jeni punëtorë versa për me lujt. Me lujt teze. Okej, okay, plera të quëm jashtë, tash me fshin. Me fshin zbez, okej, okay, edhe qëtu pas ka pak, okej, okay, ta morim fshin sën. Ma shpet sa s'ka nërë mishterit se mësa ne na nuk t'lona ta s'la din du t'mi shërby shpet. Okej, okay, qëtu në kuzhin, qëtu në kuzhin, në banjo! Fshin e bro, që ashtu bënë u punëtor pak. Unë e femën mërë kohëm qërë gjyksat. Që ku pishë shien? Femën kohëm unë të menu se djallë. I'm sorry. Kërkaj ndjes nga... Okej, okay, kërkaj një plerë qëtu mërë nunën. Se kun po. Okej, okay. Se... Që që ka dhu, mërë leje këto. Leje mërë... Neze. Neze se s'kemi ku as më marrë me plera. Okej, okay, plera të kina që ja, shqipët e mija. Tash, besaj se... Tash, besaj se... Ta këshurmi... Që mërë ku paska për në fshin. Tash, unë e dikun ka. Po du t'me fshi, fshi o ta ullën të fshi, fshi diri se t'lodhësh, fli o ta ullën të fshi, fshi diri se t'lodhësh. A unë e kokëm t'i bon këta b... Kur po... Oke, okay, vo e leje një unën, qështë... A dhe pse kësi loj puna... Qoj e më këto? Pse, a bën me një pse piqet? Unë fakt, unë e kja, se është vojzë. Apo mërë, po mërë që gjyksat. Është voice, po pëse nuk pi lenë të me thonë drejtë, ose mi gjujt qështu, po. Ka bo rënë zëgër akolloret, ku ti qëtaj me ato tupat. Okej, okay, OOO! Më falë një zëtri se i mora... Okej, okay, mirë, mirë mroma. What do you need? Qka të dëshira? Are you here all alone? A je këtu vetëm, po thotë. Qa, e, qa po të interesant që a jam vetën këtu. Qa mi thonë shqip e këti? Se kërloja du të edhe pak me ditë qysh me si ladin për gjigjen nash mës me pos probleme.
Më tha aje vetën. Mi thonë, po, po tu të mes pi pje shokët e vetë këtu mrena dhe po bëjmë naj party me Jack. Kështu që ma mirë pi thëmë, my coworker is in the back. E kam punëtorin, kolegën që është këtu mbro, pa të me thonë të ndej po aty. Ma mirë shqipa, adhi për pës me pas dhe i problem. Qka mëre? Kulleshi për shkash mëre, ote! Ua mut! Ua te! Që që shpoj e të nësi kër me pas shkel bak... Aha, po do me shko me blini, fal, kërkajnë gjithë, blini, urdhërani, blini, që të dëni, kini 0.1% zbritje, bli bro, që të mujsh, që aty, merë, që mës kështi në esë në gjep! Okej, okay, atë orë, do këtë për me bli diçka, që anë të jesë më kështu si me pas re, kënguru, okej. Okay. Atë dash do këtë me bli, ako lorë, ha? Qyre ben unë... Ka muti jo të bëmër, më doko të ote masil mu, ej, ote masil! Nej, se mërë zbën, me këshyrë shqipe, se nuk është mirë me këshyrë mishterit atë, se bon shqipe ata, okej. Okay. Këshyrë që... Aha, në WC pashkana, qërë në banjo, jo. Okej, okej. Ti lexoj unë qita libra që to interesant qëfar libra, The Grand, a novel, Tim Johnston, Hamlet by William Shakespeare. William Shakespeare, Hamlet, qëton se pas në lexu. Ok, erdha pet një mishteria. Aha, a dul ky. Aha, aj, pas ka dol jashtë. Shibe, une po thëm, ky mazi më tha mua je vetën, ka dosht. Shile për që diren. Qyrej. Mazi më tha ky mua je vetën. Një me mërë kjo në lokal jem, që ka potu të mune. Pse po rrive që tu, du të dhe këmejt, s'ka pak. Ok, që të kjoj mës... Aaaa, oh shit, jema bit, krejt shqipë, shefi më ka thonë, mi mara dhe që ta, mi vendos aty. A thash, që? Aaaa, shef, më thash, e në trollu pak. Ok, duhet mi vendos. A mo, ku mi vendos? Këta kenë bet soda. E, soda, kësi sëk. Po, ku i rrin këta se? Rrin në friz. Po, pizzas, vegetables, cold beverages. Ma sa qëto pësaj? Qëto, a mo, këto zvinjet kur gjon. Aha, qëtu, apo? Aha! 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 Tikas! Tikas! Hello! Tikas! Hello! Jo ma bit kjeto shef që duhet mi... Okej, tikas, kukan si qipsa, ha? A çokoladak se, nejse, se kam një tunë mi ongër, se shefi i ka shkujt në fletore kjetë. Bej po mi morë nëjse në mënjera, të ta i pje rogës. Okej, okay, edhe që ton. Kelpi gji. Qka më bëqë kje kelpi gji bë në unën, bashkë kom e këshyrë tash, qka po qëtë? A so ka kukën, a? Kelpi... Jëmë të një... Oh, që një kërë, pasha lojnë, që një kërë. Shqipe duat, shqipe me shku ma shpet me shurë të kamerat e sigurimit. Pasha sotem. Dishka sotem ani, okej. Okay. Dishka. Okej, okay, që shpo shqie dhe që to jena super, ha? Duat me shurë ma spore që to në parking. Ma spore duat me shurë, kur gjon s'po nska. As mrena me je, s'po nska, kur gjon iq. Okej, okay, në regulli. Shqipe qaj kjarri on shte mbon. Ndyshime, ama unë po vazhdoj të punën teme. Adi, unë kur gjon ku mord me punu, shefi e di. U shkaj bëjnë, unë gjimi ka është një i thot tash. O zë, gjibe, pasha zotën është frik. Kër tjetë të punu natën e me po një kjerë. Mist natës, unë jam shiftin e natës. O është ora tash son ora, ako orë diku shtë. Jo, ama pesaj son është ora një i natës ose dy. Që aty jo diku. Edhe me po një kjerë që po vjen dytë natës. Po nese, on Coca-Cola, po. Nuk duhet me minuti me njerë se mundet me të ndodhë ty nëjse. Që pasha zotin. Që një mishteri, që. Qka po e të mërë nuk i kështu? Qka po e të mërë nuk i kështu si lugat? Mirdita? Mirdita o qërë! Ak! Mëso mërë nuk ase? Vëte! Ej! Jo mërë në gru e koka, nese.
Shëjune, ta vendosi këtu, së une, punën teme jenë të bon. Këf, shfar këf, ta ullën të mishteri, njeri janë, që shë ka falë zotë, janë është grumlat, që është... Mërë, po kësë sënë të folë, mërë nonën që pa këshë është... Plako ka. Ahen, omër, plaka burë. Ah, këta plakat... Tiri, call that please, use your bathroom. A bënë me ta përdore vëtësi. Sorry, ma'am, it's right there. Do të mi thonë atë, mi thonë respect. Po me em, ta i bjerë me em se kur zoja atë. Po zoja ki, qatje. Thank you love, falim derit tha dashni. Mun dashnia, ojte, ti shakon ma e bukur. Po me qua atë ndi po. Po me n***. What are you doing even here? This place is in the middle of nowhere and could be dangerous for someone your age to be alone out there. Okej, okay, tash, une, po du të mi thonë kësoj gruës dhe me thonë qaj të bon këtu. Ky vend është në mes të shumë një vend një rrezikshëm aden. Çka je të bën në moshën tonë këtu vetën? Unë e pithëm kësaj. Apo më thon në problem, s'ka problem. Aden, më mirë pithëm çka je të bën aden me ditë mazë janë plak aden, që shumë e vjetër aty. Dashta ka nevojë për ndihmë aden, mos është tu e ngacmuar ai djalë. I went for a light night walk, but I must have taken a wrong turn or something. Po thot jem kon me një udhtim natën, duke hecur, edhe e ku marr rrugën e gabum, po thot edhe ose diçka tjetër. Do i mund me të call a cab ose apo dush po thot me ta thirr një cab, një taksi ose dikën. Unë pi tham. Wow! Don't worry, I can take Roma Sara Marilla independent. Okay. Po thot çish po ec bra nonën sigur. Çka po ec po lekë se ku kut bosh se net, çe mosh na me dorë lëz net. Okay, ta ulën atje ka privatësi, atje ka privatësi. Nuk bën me shku kur gjë me bon. Ni të bën çka daja. Shërmi shi pakina na mu me shtin në esen atje. Të shelë vatë që shpëshirë s'po s'ka kur qonë. Këtu për joshta. Këtu për joshta alo kuka që shtu këta. Në esen. Shqipe, bashkë po kam qef me këshyrë. Pi këtu, mës po bën në esen. Aja ploka. Ku shkaj marë nënën? Këshyrë shqipe. Bashkë po kam qef me këshyrë mës po vjetë në esen. A, që kam qef me vjet, nëj se në kje, që refshinsën ku e kam aty. Në kryje, jafuzë, edhe në me eckje që shtu si kur... Pik panteri. Për ta shem, që ka po ban? Aha, jasht dull. Jasht po dela. Që shbe no, vesh për vecej jenë të orë në supermarket, edhe i djali porë, s'ta... Bi ma tha një cigare, ku ja dhash... Tha thanks, mësejnë, alo, pa ja dhonë. Nëj se shqipe, dhe me thonë shifi... I kena kry që ta që kam ka thonë shefi. Tash kena vetëm me shërby mështerit. S'kena kur gjën tjetër për me punu. Vendin e kena fshin që shpeshë. Veshet fshin së në ta i ki piqetu se bashkë në rruga dhe. Mos du të mërë edhe me fshin së. Mi fshin që ta gjoma që shënë bon jenë avullos. Jo mërë bëdall me kërpë duhet. Po ku me marë asise. Nese ta vendosim qëto në vend i kërpës. I kësaj. Qatë. Ok, shkëta këshu edhe njerë të kamira, so të ma një zemrë, se... Të ma një zemrë, se dishka... Dishka... Sa të bo mirë në këtë punën të me, vesh, nuk e di që ka me ndohë, be... Vesh pak, shqipe, duhet edhe dishka me këshyru, ne. Duhet me shku me këshyru, në ve... Bo. Dishka niva. Dishka njëva. A u thuj gjoma. A u qel dira. Vesh pak. Për jashtë ta du të me shku me këshyre dhe njerë. Ose pikto. Nishi s'ka kur gjon. Dyshi s'ka kur gjon. Treshi, koshi, penshi, gjoshi, shtoqi. Oh, për jashtë ta po s'ka dishka. Për jashtë ta po s'ka dishka. What? What? Qysh po më këshirë nonën një kojshë që aje ploka koka. Shqipët e mija,
Po është zotëna e po që tonë qka po shune. Okej, okay, ma ka një shqipe zemra se niva një zonë. Kër e këshyra në kamere, po është se për jo është ta këtë të shka. Kër shkova e po është a e ploka, qaj e ploka shqipe që kërë. Okej, okay, vështë që kjë burë i për mos që e kisha pos. Ku ku kranis mi ka që. Se për mas e kisha pos e unë të full me atë grune që tu ishkon. Vështë të më prit. Kjo kjo fundi kësaj videos që se ju ka pëlqy që kjo loja dhe që se ju ka orë horror. Unë po kam qenë nga ju me dit sa horror ju ka orë. Kjo e ka lëzu me like-a. Bërë një like që video, komenteni gjithë, mas arrejnë që është me më dhe me bo subscribe. Dhe të video rodhës, miru pavishim, shemi shumë shpejt. Bye.